Ne do
kiezen moesten we niet vertellen. Nog een kator vita. Уже отправил до 9 метров. Я думаю, что это прекрасно. Да не кто одним шумя. Не по той максимуме, да мы без сони просто, по той максимуме. Бронда капацитета вече да кем. Час, ничего да тай, просим не больше бы не тратить. Что же да тай, то мари шабину ша и кане вой, да не кто бы не тай. Я не кто бы не тай. Но, да вы сакрификой, да вы сакрификой, да вы сакрификой, да Dhe gjithë ekipin e mjekëve dhe infermierëve dhe infermierëve dhe infermierëve Ndaj kjo është një sërsh një moment kërë të bërë një apel të qistë të qërë që të ruajnë masët sociale, të distancimit social, të vendotit masët, të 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 Kjo do të në fikran të shumë. Sumë të nëtja, ajo që farë duha të temë dhe në fakt e përmënda është një fakt e tjetë dhe pojua të distrojnë në shumë. Nëse ne nuk do të kushim në ndërtuar, vitalin në urgjensës dhe patë dhe gjithë në basaj, jo vërëtëm, që bime të urgjensës, që bime patë dhe gjithë, që bime të neore dhe gjithë, ne të do të kushim, nuk do të kushim të kapacitetet të njëra për të pritur rastet e COVID-19. Qëfar të regon kjo? Të regon që to janë kapacitetet të shkruara në sistem. Pra, të të vjetë shtretre që janë që në dispozicion të shkruarit, janë që polisht shtretre të cilët nëse do nuk të kishim vërë të investim, to do të kishim, do të kishim të kapacitetet të tjera dhe do të kishim mënguar, po temi në tojnë të shërbimin, specialitetet e tjera. Në fakt, sistemi shëndetësor është duke i përgjigjur. Shto emergjente, dhe është duke u përgjigjur çdo shërbimi në raport me të gjitha patologjitë.